natë ftoft e me ngrica. Ora 8, një fund dhjetori, ndali frymën kret gjorica, ylson tasha vdekjen mori. Atje në mal bora u shkri, dhe ajo u kthy në lot, me vajtu një djalë të ri, që ishte dje e nuk është sot. Ora 8, një fund dhjetori, ndali frymën kret gjorica, ylson tasha vdekjen mori. Atje në mal bora u shkri, dhe ajo u kthy në lot, me vajtu një djalë të ri, që ishte dje e nuk është sot. Pat vetonin shok si vëlla, jetun bashk në Gjermani. Për fund viti erdhë në shpi, me u qmale, me u gëzu, si zakon për vit të ri, njëri tjetrin me u. Ti për jetë qofsh malku, a mos ishte e sebepit, a prej Zotit ishte shkru. Nante uta e baba lushi, bëjnë gajret e mbahen fort, në oqash na ufi këprushi, edhe në feste në kthyn në mor. Mesis do ta shohin kur. Vla sokolin e kish binjak, për gjith shpirtin ja ka nda, e kish vla për merak, gjith për shpirtit ju ka tha. Se besojnë, edhe toni është mërzim, thot me det quba për ne, ah ju son zemër e shpir, si sta hodha as një grusht dhe. Deshtën ty.
aq veqiri të kujtojnë me lotë në sy. Po ylso në shpirti jon, aksidenti qof malku. Në mes nesh do t'jesh gjithmon,